الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Për afro çerek shekulli, regjimi monist privoi shqiptarët nga e drejta dhe liria e besimit. Pavarësisht insistimit dhe represionit të vazhdueshëm mbi fen dhe institucionet fetare, ai sistem nuk e pati forcën e pretenduar për të shuar dritën e besimit në zemrat e shqiptarëve. Nuk pati forcën të ndalonte asëritet, të cilat praktikoheshin fshehurazi. Ish kryetari i komunitetit musliman shqiptar, Selim Muça, rrëfen se si agjeroi në komunizëm. Siç dihet, regjimi komunist e ndaloi fen, bashkë me të edhe ritualet e tij. Ju jeni ndër ata që keni agjëruar edhe në komunizëm, ju dhe familja juaj, por edhe një pjesë e mirë besimtar musliman shqiptar. Si kujtoni ato ditë, si ishte agjërimi nën regjimin komunist? Populli shqiptar është një popull që e ka dashur fen gjithnjën. Ashtu sipas përkatësive fetare, edhe populli ashtu ka qenë, po të gjitha fet, qoftë muslimanët, qoftë besimtarët tjerë të feve tjera, e kanë dashur fen gjithnjë. Shkon në xhami që të gjithë, xhamit ishte plot, dhe xhami kishte shumë vendi jonë. Kjo bëhet fjalë para ardhjes regjimit komunist. Para regjimit komunist. Mirë po, gjatë kohës ndryshuan të gjitha marrëdhënet, të gjitha raportet. Feja, jo vetëm feja islame, po edhe të tjerat, filluan pak a shumë ashtu në eshtje të sulmohen dhe të neglizhohen. Kjo që fillimisht. Dhe avash-avash filloi sulmi ose lufta duke intensifiku, derisa erdhi koha dhe regjimi komunist e mbylli komplet fen. Populata, me dëshirën e madhe që patën përpara, e mbanin fen islame, por në fshehtësi të madhe. Dhe kur vinte Ramazani, e agjeronin shumica e popullatës e agjeron Ramazanin, por në fqetësi, sepse komunizmi pregatit disa njerës që dilin në popull dhe e provokonin popullin, në fshat, në për kooperat, në për pun dhe në qytet, dhe i thonin agjeron, ato që kërë e thonin, jo nuk agjeroj, mirë atere, kafshoj e këte, edhe i jep një diçka, një ushqim, që të haj, pamrasi sa ata nuk donin, atere e thonin, kur nuk e hanin, thonë, jasë ja gjeron ti. Atërë detyrohen që mos bie në sy të gjithë propagandës, e kafshonin dhe u kriju një situatë që duke se kur nuk e mbanin fen njerëzit, por në fshehtësi e mbanin të gjithë. Të njëjtën gjë tregon dhe nëna Neti. Të flasë për periudën e komunizmit është një periudë shumë e rëndonët, shumë e rëndë, sidomos për çështje fetare. Atyre ishte shumë e vështirë ta deklaronje besimin, të deklaronje që agjeron ishte fatale, do me thënë, dhe kishte raste që i kanë përjashtuar dhe nga puna. Unë kam agjeruar që e vogël, sepse mama ime dhe baba im kanë qenë shumë fetar, shumë besimtar, dhe agjeronin çdo vit. Unë agjeronja me maman, po kur mamaja bëndin e gjithë të mirë, dhe ma prishte më njës, isha e vogël, isha 8 vjeqe, 9 vjeqe. Edhe kur thoshte mama, do bi gjërat mira të keqe nëna, a gjëro, do ke shumë barësi në jetën tënde, do shkosh mirë me mësime, do të doj shoqëria, do ke shëndet, neve si prindër do të duam shumë. Këshu më thoshte, dhe gjyshi ma më donte shumë. Dhe gjyshi, me gjithë se ishte 90 vjeqe, edhe aja gjëronte. Do me thënë, a gjëronin ata të tre, a gjëronja dhe unë bashkë me ta. Do t'jemi të sinqertë që acari i ateizmit dhe i komunizmit një herazi ishte një nga sprovat më të vështira dhe jo të lehta për çdo musliman dhe muslimane për një hark prej mëse 3 dekadash. Dhe kujtoj mirë para viteve, pra në kohën e viteve 80 deri 90, që familjet muslimane dhe familja ime po ashtu e pristin me aq padurim një herazi dhe një mes njësoj si ajo jeta muslimane mes dy shpresave, pra
të asaj që ka kaluar dhe asaj që do vi, dhe ajo mirëseardhja e Ramazanit, por edhe një herazi edhe një frikë jo e pakt asaj që do ndodhte pas çdo ditë Ramazanit, pse se ishte një survejim vërtet gjithanshëm për familjet muslimane që përpiqen ta respektojnë Ramazanin plot. Populli agjeronte në fjetësi. Dhe çfarë bën komunistët? Mendonin se ato kishin frikë nga vetë, nga hije tyre kishin frikë. Mendonin se do vinë imperialistët amerikanë dhe do ta sulmojnë vendin tonë. Prandaj shpifën disa perde të zeza në përshtëpia dhe u detyruan gjithë mileti të mbyllin këto pengjere. Mos ketë dritë të përshtëpia. Kështu përfituan muslimanët dhe i mbyllin pengjeret me këte perde të zeza dhe qoshin për sifyr, anën sifyr dhe agjeronin Ramazanin që ku që faq është e një njëri që agjeron të Ramazanin ose e respekton të fen, mereshin masat të tila që e të dërojnë të punojnë përdhim disa muaj që të shkull krit nga vetë e vetë atë ndjenjën fetare dhe dashurin për fen. Kështu që kjo punë vazhdoj deri vitin 1990. Rënja e komunizmit dhe fillimi i demokracisë solli ripërtëritjen e besimit dhe riorganizimin e institucioneve fetare. E tashmë, që prej më se dy dekadash shqiptarët praktikojnë besimin e tyre si qytetarë të lirë të një vendi demokratik. Me rënjën e regjimit komunist dhe me ardhjën e demokracisë, feja u rihap sërish. Si kujtoni ju ato ditë dhe si e kujtoni muajin e parë të Ramazanit në demokraci? Unë atëherë erdha nga Bulqiza, erdha në Tiranë në 92-shin erdhon, xhamiat ishin hapur dhe unë falesha ke pazareli. Mushte që xhamia nuk kishte këtë hedhje shmollën si thot populli, plot e përplot. Dhe gjithë filluan sidomos faljen. Kur erdhi muaj Ramazanit, masivisht njerëzia agjeronin. Këndoheshte Kur'an, këndoheshin Ilahi, gjithandej. Dhe kështu populli u shliru dhe filloi feja. Qysh në vitin e parë të lejimit të fesë dhe në Ramazanin e vitit 1990, u ringjall praktika e agjerimit. Tashmë muslimanët kishin mundësi të dilnin lirisht e të praktikonin fenë e tyre. Askush nuk mund t'i ndalonte, ndëshkonte apo t'i gjykonte. Në Naneti, siç e njohin të gjithë, jeton në një apartament të vogël në qendër të Tiranës, ku të bie në sy arredimi tipik i një shtëpie tradicionale shqiptare. Ajo tregon se është viti 26 që agjeron. Që atëherë deri sot, pas 26 vitesh, ajo nuk e ka lënë asnjëherë agjerimin. Edhe pse tashmë është në moshë të thyer, ajo e pret me gëzim ardhjën e muajit të bekuar të Ramazanit. Po sot si është një ditë agjerimi për ju? Si e kalon ju një ditë? Sot dita e agjerimit është fest për gjithë popullin, gjithë botën, jo vetëm për Shqipërinë. Është një fat i madh që u hapet në Shqipëri besimi islam. Unë kam qenë jo për eufori, jo për të lavdëruar, por domethënë ne kam përqafuar, kam qenë ndër të parat. Sa na thonin ju jeni nënat e islamit. Dhe ne kemi qenë këtu. Kënë që po që të ditë e në nëndjetë, që të ditë e në nëndjetë. Edhe unë ka, unë fluturonja kur shkonja për të agjëruar, të e për të ligjuar leksione, të fësire që thua në islam, unë fluturonja nga gëzimi, unë nuk e di se si mi pregatisë ajo mama e ime dhe unë bashkë me të, nuk e di, edhe vetë digjëndje ekonomike ishte e vështirë. Edhe pse për dekadat të tëra, regjimi komunist sërish nuk mundi të andaloj besimin dhe fenë të besimtarët, si e shpjegoni ju këtë? Unë këtë e përkryzoj me një fjalë të vetme me vërtetësinë e besimit. Vërtetësia e vetë besimit sot ne na bën dëshmitar të asaj që muslimanët me gjithë këtë pjesë të persekutimit dhe të ndalimit kaq të rrept u përpoqën ta ruajnë, u përpoqën ta kenë veten, u përpoqën të përkushtohen, u përpoqën një herazi për të na dhënë një pse jo, një mësim të mirë në hebrezëve të mëvonshëm pas 90-s që për besimin duhet sakrifikuar gjithçka. Sigurisht brenda kufive të lejuarës, por se besimi e bën individin dhe shoqërinë që të mund shpresojë për të nesërmen dhe mund të ecë përpara. Një ditë agjërimi,
nis me ngritjen për syfyr, pas mesnate. Vion me namazin e sabahut dhe namazet e tjera gjatë ditës, angazhimet personale të gjithë secilit dhe mbyllet me iftarin, momentin më të gëzueshëm për një agjërues. Gjatë të muaj mblidheni bashkë me motrat juaj muslimanëve që lexoni Kur'an, flisni për fenë njëra tjetrën? Patjetër. Neve mblidhemi, neve bëjmë iftarin nëpër shtëpi, ne lexojmë Kur'an, bëjmë namaznate, bëjmë dhikr, bëjmë tesbih. Mësojmë ajete kuranore, lexojmë Kur'anin, jo përmendesh pjesërisht, domethënë se unë e lexoj elhamdulillah, dëshi Allah se unë jam lutur shumë Allah. I thonë gjithmonë, Allah më ndihmo që ti mësoj ato eroglifet arabe të paktën. Allahu jo bëri kaq, po bëri dhe më tepër. Unë fillova të lexoj. Fillova të lexoj në fillim ngadalë sigurisht, se gjuhë edhe alfabetin e ka ndryshe dhe gramatika të ndryshme. Mirë po më vonë, unë mbasi fillova të lexoj, jo shpejt, ngadalë domethënë, unë fillova të lexoj më rrjedhshëm. Edhe kjo mua më kënaqi shumë. Pastaj fillova të pretendoj akoma më tepër tek Allah. I thash, më bëj që ta mësoj Kur'anin përmendesh, po ishte e pamundur. 70 vjeç, 60, 50 e sa vjeç isha unë atëherë. Kështu që ishte e vështirë. Po unë e lexoj Kur'anin arabisht. Ka dhe syre kuranore që unë i kam mësuar përmendesh. E si keni marrë me Kur'anin? Sa shpesh lexoni Kur'anin? Unë jam e predispozuar, do me thënë basi mbaroj punët e shpise e kam ideal familje, shtëpinë unë e kam ideal e vërteta. Unë pos pata regullë e pas të ti në shpi, nuk edhe vete në harruj. Mirë po, me njerë, sa të mbaroj punët e shpise që unë të shia me lirë, elhamdulillah, ma shpërbleu gjithë mundin e lodhjen e fëmiris dhe të rinis, se ashtu e kam kaluar, unë kam kohë shumë të lirë. Unë e shpizoj duke lexuar, lexoj Kur'an, lexoj literaturë islame, shkoj në xhami, ndigjoj lirata. Edhe në qofë se i di, përsëritja është nën e dijes. Po mos ta di, mëson një diçka të re, kështu që nga çdo që ta kthej, unë jam e fituar. Ju jeni 79 vjeç, si kaloni ju ditët e agjërimit në këtë moshë? Së pari mund t'ju them që sinqerisht e pres Ramazanin me gëzim. Sepse Ramazani është një muaj i shenjtë, është një muaj i begat dhe për atë që agjëron, e respekton dhe agjëron Ramazanin, agjëron për veten e tija, por me urdhën të Allahut Gjeleshanuhu, është një sukses i madh, sepse mbrohet agjëruesin nga shumë të meta. Do me thënë, afrohet ndaj Allahut agjëruesi. Unë personalisht për dhe shumë të tjere, dhe të ashtë i populli masivisht, e pret me gëzim Ramazanin. Dhe kur vjen iftari, të gjithë rinë gati këtë valina, që të jepet sinjali. Sinjali jepet me ezanin, ka qenë zakon që në kohën për para e peshte me top, shti është top, bom, atë, edhe fillon të ngrënja e ushqimit këtë gjithë njërzia. Kënaqë njërzia, si do mos, kënaqë është fëmija, se kishin për të ngrënë një iftarë, gjëra më të mire që si kënë hangër mujt, e gjatë mujt të tjertë vitit. Kështu që, kështu e festojmë, mundojmë që ta festojmë sa më mirë dhe sa më lehtë mujnë e Ramazanit. Ndryshe nga ditët e tjera të zakonshme, në këtë muaj besimtarët i shtojnë adhurimet e tyre. Jemi në muajin e agjërimit. Çfarë shtojnë besimtarët musliman në këtë muaj nga adhurimet dhe lutjet e tyre? Të shohim praktikën e profetit sallallahu alajhi wasallam Muhammed Mustafa se një nga sugjerimet më goditse, më të fuqishme është edhe respektimi në veçanti i muajit të agjërimit. Çka e ka karakterizuar në përgjithësi shoqërinë muslimane, por në veçanti dhe shoqërinë shqiptare një masivitet i gjithanshëm. Po të shohim kemi përfshirje të gjithë brezave dhe atyre që janë nën moshë madhore edhe pse sa nuk është obligim për të agjëruar, pra dje me vajza qofshin, dhe deri në moshat e treta në ekstremitete, pra mbi 70 vjet, edhe pse kanë lirinë e lejimit që të mund ta kompensojnë financiarisht, por agjërimi, atmosfera e agjërimit ose më saktë atmosfera e sinqeritetit dhe e përkushtimit apo përtej kësaj atmosfera e ndarjes së të këtij gëzimit përbashkët me gjithçka,
brenda familjes, fëmijët e tu, të qytetit apo fshatit apo komunitetit ku jeton, për të ndarë atë bamirësinë që rrjedh nga Ramazani, atë përkushtimin e sinqert, atë bindjen e heshtur sa shpirtërore një herë asaj dhe fizike, sikur se mirë e dini sepse ka një pak në momente që jemi si vjet, kemi agjërim mbi avërsisht mbi 15 orë në aspektin fizik. Në traditën e familjes shqiptare, kur nuk mendoj që iftari të kaloi vetëm me familjen, sepse ishte nderimi veçant që për Ramazan, krye familjari ose pjestarët e tjerë të familjes, të ishin tëftuar për iftar të komshind, të kmiq të farefisi. Madje, ka që rëndësi i epe i këti zakoni, sa që burat e rezervonin ditën që do të ishin tëftuar të kënjëri tjetëri. E ne prigatisim iftare. Njëra për shembull binte mbëlsirën, njëra binte qoftet, njëra binte byrekun, njëra supën, njëra sallatën, njëra frutin dhe bëhej një tryezë shumë e bukur, bëhej një iftar i mrekullueshëm. Le alegria dhe gëzimi shpirtëror që ne vendjenim. Kishim një gëzim, unë nuk mund ta përsëris më, nuk mund të përsëriten më ato momente. Kështu që ne ishim shumë entuziastë, jo vetëm unë, por të gjitha vajzat që shkonim atyre. Edhe neve që ishim më të mëdha, edhe vajzat e vogla të reja. Edhe kur më ka vdekur mamaja në 97, në 97, unë u angazhova, fillova vajta në shoqatën Tajba dhe gatuanja për gati 500 nxënës. Nxënësit të vogla, vajzat të reja të vogla, studente që vazhdonin në të shkollën, i gatuanja do me thënë. Edhe sa herë që e mbaronja gatimin, liqë e bënja me një shkatësi të papar dhe vetë, habitem kë i gjenja gjitha të shkatësi, po është Allahu shumë i fortë, shumë i madhë. A i ma njëpte fortë. Unë së ndjenja lodhje. Për Allah, unë së ndjenja lodhje. Cili është iftari juaj preferuar? A i që organizojnë organizatet të ndryshme, komunitetit musliman, apo iftari që organizoni me familjen, me fëmijë dhe me bashkëshorten tuaj? A i që organizojnë shpise aty, përveç një vejgjërëm, janë edhe fëmijët e vegjël, kënaqen ata. Kjo është akoma më e frytshme, më e përshtatshme se kur shkon se. Kur shkon në iftare të tjera, duhet të rishë zotnisë, ka kush komet në gjuhë ty. Kurse në shtëpi, të gjithë flasin, shprehen mendimet e veta, të gjithë kënaqen. Për shkak të punës tuaj jeni angazhuar dhe jeni detyruar që edhe të dilni në iftare të ndryshme, në aktivitete të ndryshme që bëhen gjatë këtij muaji. Cili është momenti juaj më i pëlqyer? Këto iftare që organizohen jashtë apo iftari juaj me familjen në shtëpi bashkërisht? Sigurisht familja është bërthama e shoqërisë, por nga ndonjëherë unë nuk do ta quaj fatmirësisht tillë. Nga ndonjëherë përgjegjësia të imponon drejt një të mire më të gjerë apo dhe më të përgjeshme për ta ndarë iftarin me besimtarët dhe besimtaret. Edhe në ditët tona, Ramazani vazhdon të përjetohet plot gjallëri në për të gjitha trojet shqiptare. Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, Lugina e Preshevës, Malizi e të tjera. Sa të lidhur janë shqiptarët me besimin? Shqiptarët janë pjesë e një shoqërie e cila e ka besimin, cilin e kanë treguar ndër shekuj, pjesë apo bosh të tyren. Rastin konkretisht, muslimanët pjesën besimore apo besimin e kanë shprehur jo vetëm në spektrin fetar, por dhe në të gjithë spektrin jetësor të individit dhe të kombit, do të thoja unë një herazi, përmes gjithë rrjedhës që ka kaluar kombi shqiptar ndër shekuj, qysh me fillimet e veta apo me muslimanët e parë në këto troja apo në vendin tonë në Shqipëri. Pra besimi është një pjesë e patjetërsueshme dhe e pazëvendësueshme e shqiptarëve apo shoqërisë shqiptare, qoftë rastin tonë besimi islam për muslimanët apo dhe religionet e tjera. Muaji i Ramazanit, me atmosferën e tij kulturore, ka ruajtur dhe forcuar bashkimin dhe unifikimin e shoqërisë. Në muajin Ramazan, fytyrat e njerëzve shndërrohen në fytyra angjëllore, ndërsa zemrat drejtohen me përmallim tek Zoti, duke larguar edhe grimcën më të vogël të urrejtjes e shpërfilljes. Cili është efekti agjërimit apo i muajit Ramazanit? A bën njerëzit më të mirë, më të urtë, më të dashur në këtë muaj?
Në fakt, gjithë e vërteta është se në vetvete besimi e qon individin dhe shoqërin një herazi më afër Zotit, kur themi më afër Zotit, thotë që është më miqësor, më paqësor, më bujar, më zemërbardh, më i përkushtuar, më i kujdesshëm, pse jo më i ruajtur, pse jo e shpalos gjithatë kulturën apo mirëformimin e vetë çdo individ dhe individe, pra muslimanë dhe muslimane, në raport me të gjithë strukturën jetësore që e karakterizon cilin do besimtare dhe besimtare. Agjërimi i bën çdo musliman dhe muslimane, çdo agjërues dhe agjëruese, edhe një herë më shumë bujar, edhe një herë më shumë të vetë kontrolluar, edhe një herë më shumë paqësor, edhe një herë më shumë prijes, në kuptimin e mirë fjalë, mirë fjalë fjalës, të edukimit të shoqërisë, pse jo. Në këtë muaj gjendet dhe një natë, vlera e së cilës është e pafundme. Në këtë muaj ndodhet edhe një natë e cila quhet Nata e Kadrit. Çfarë është Nata e Kadrit dhe pse është e fshehur ajo në 10 ditën e fundit? Një nga mrekullitë apo misteret e mrekullueshme që ka dhënë Zoti ka përcjellë për besimtarët, besimtarët është edhe vendosja e disa netëve apo ditëve të caktuara në harkun apo në ngjyrën e vitit për të bërë çdo besimtar dhe besimtare si një lloj rikujtese apo një lloj tërheqje të vëmendjes, apo për një restartim, apo për një rilindje të re për cilin do besimtarë dhe besimtare për gjatë vitit. Një nga këto misteret mrekullueshme, por që është e zbuluar, si për saktim për mes Kuranit, fisnik, familjar të në kohën kur është, por jo saksish momenti, është edhe Nata e Kadrit, Nata e Madhështis, Nata e Lavdis, Nata e Paracaktimit. Në natën e katërt, xhamiat bushen më shumë se në të tjera, sepse shkojnë të gjithë në xhami me shpresë, me dëshirë që të përfitojnë diçka nga dhuntia e Zotit. Sepse Allahu xhelaluhu thotë: "Lejletul kadri khairun min elf shahrin." Nata e katërt është më e vlefshme se 1000 muaj. Po 1000 muaj janë 80 vjet mosh njeriu. Atëherë është sukses i madh që për një natë ti të është një shpërblim sa për 80 vjetë. Po pas taj që bëhetu, të ne zëllul me laiket të verru fiha, zbresin me laiket dhe Gjibrili a.s. në tokë. Dhe në gjojnë, a ka njëri që falet, a ka njëri që kërkon falje, a ka njëri që lutet për punë të kësaj dynjoje dhe që lutet Allahut, që a falë gjunoja të kalume dhe atë që në momentalisht. Kështu që unë e pres edhe gjithë popullatë, gjithë ato që e musliman, e presin Ramazanin me shumë dëshire. E veçanta e Natës Kadrit është sepse ndër vite, ndër dekada, apo kudo qoftë, jo vetëm në Shqipëri, por gjithandej ku jetojnë muslimanë, gjithandej në botë, ka një përkushtim ekstra, apo të veçantë në përjetimin e kësaj nate. Fillu nga agjërimi, fillu dhe nga marrëdhëniet më sinqerta mes besimtarëve apo edhe përkushtimi qoftë në sepse është një herëz i muaj i Kuranit, muaj i agjërimit, në përkushtimin e leximit apo qoftë në origjinal në arabisht apo edhe në përkthimin në gjuhën tonë mrekullueshme shqipe, apo dhe pse jo ofrimi i pjesë të zemrës bujarit çdo agjërues dhe agjëruese përmes iftareve të caktuara brenda mundësive. Gjatë këtyre viteve në qytete e fshatra, komuniteti musliman, individë, shoqata të ndryshme, shtrojnë iftare masive ose përgatisin pako me ushqime me qëllim që të gjithë ta përjetojnë sa më mirë këtë muaj të shenjtë. Atmosfera e Ramazanit vazhdon të përjetohet e pasurohet nga viti në vit. Sot, në epokën e teknologjisë dhe materializmit, çdo ditë më shumë shtohen të rinj, të cilët praktikojnë rritet e fesë islame, mes të cilave edhe agjërimi.